Sot është e premte, java e dytë e kreshmëve. Momenti i shenjtë, lutja e përditshme. Jezusin mund të kërkojmë në cilën do kohë të ditës, atë natës. A gjithmonë pret, duke përgjuar thirrjen tonë. Çfarë bekimi mrekullueshëm. Nuk kam nevojë as për telefon, as email. Vetëm një përshpëritje. Ka situatë prej së cilës nuk do të mund të dilja më pasur me dashuri dhe jetë. Mirë po, dëshirat e mia janë shpesher të fiksuara, të robruara në iluzione, së të gjitha do të jenë të plëcuara. Kërkoj hirin që hyjë në përmjet lirisime, të bëj dëshirat e mia këngë melodie gjallëruse, të një dashurie plot harmoni. Bëj o Zot, që gjithmonë të jemi vetëdijshme dhe mirënjohëse për të gjitha të mira që mi ke bërë, dhuruar. Këtë bekim ta ndaj gjithmonë me të tjerët. Në gjendjen e tanishme të shpirtit, përqendrohu në tekstin e sotshëm me mirë besim, shpresë. Beso se shpirti i shenjtë është i pranishëm, dhe sa i mund të të frymëzojë që ta zbulosh çfarë të flet ky tekst i sotshëm. Dëgjoje me vëmendje dhe me kuptim. Vërja veshin çfarë po ngjan në zemrën tënde. Ungjilli i shenjtë sipas Mateut, kapitulli 21, rreshtat 33 deri 43 dhe rreshtat 45 deri 46. Dëgjojni shëmbëlltyrën tjetër. Ishte një zot shtëpie që kishte mbjell një vresht. E thuri me gardh, punoi shtrydhësin e rrushit, ndërtoi kullen, u dha vreshtarëve ta punojnë për gjysmë. Dhe shkoj në vend të huaj. Kur afrua koha e të vjelave, dërgoj të vreshtarët shërptorët e vetë për të marë frytin që i takonte. Vreshtarët i kapën shërptorët, njëri në rahen,
një tjetër e mbyten, e një tjetër e vran me gur. Prap dërgoj shërptorët e tjerë, më shumë se të paret, por se dhe atyre u a bën ashtu. Në fund, dërgoj të birin duke menduar, do të kenë nderim ndaj djalit tim. Por se vreshtarët kur e pan djalin, i than njëri tjetrit: "Ky është trashëgimtari. E janë i ta vrasim dhe neve do të nëmbes pasuria ati." E kapën, e qitën jashtë vreshtit dhe e vran. Tashti kur të vi zoti vreshtit, çka do të bëj këtyre vreshtarve? Ju përgjigjen: "Të këqit do t'i shfaros keqas, e vreshtin e vet do t'ua jap vreshtarve të tjerë, të cilët do t'i japin frytin, posa të vi koha të vjelave." Jezusi u tha: "A nuk e lexuat asnjëherë në shkrimin e shejt? Guri që ndërtuasit e qitën jashtë përdorimit, u bë guri i këndit. Kjo është vepër e Zotit, sa mrekulli në sytë tanë. Prandaj po ju them, juve do t'ju hiqet dore mbretëria hyjit, e do t'i jepet një populli që i prodhon frytet e saj." Kryepriftërinjtë e farisenjtë, kur i dëgjuan shëmbëlltyrat e tij, e morën vesh se po fliste për ta. Kërkonin ta zinin, por druanin popullin sepse mbante për profet. Vërej fillimisht shëmbëlltyrën këtu, përpara se të zbatohet për Jezusin dhe kundërshtarët e tij. Si reagon ndaj historisë së këtyre vreshtarëve mosmirënjohës dhe të dhunshëm? Kryepriftërinjtë dhe farisenjtë e shohin se Jezusi i ka ndërmend vetë ata kur flet kështu. Çfarë është ajo që i bën ata të mendojnë se janë ata që kritikohen këtu? Vëre kur të lexohet sërish pjesa 2 e fragmentit, premtimin se mbretëria hyjit, do t'u jepet njerëzve që do të prodhojnë frytet e saj. Si mund ta shohësh veten si një nga ata njerëz? Ungjilli i shenjtë sipas Mateut, kapitulli 21, rreshtat 33 deri 43 dhe rreshtat 45 deri 46. Dëgjojni shëmbulltyrën tjetër. Ishte një zot shtëpie që kishte mbjell një vresht. E thuri me gardh, punoi shtrydhësin e rrushit, ndërtoi kullen, u dha vreshtarëve ta punojnë për gjysmë, dhe shkoj në vend të huaj. Kur afrua koha të vjelave, dërgoj të vreshtarët shërptorët e vetë
për të marë frytin që i takonte. Vreshtarët i kapën shëptorët, njëri në rahen, një tjetër në mbyten, e një tjetër e vranë me gurë. Prap dërgoj shëptorët të tjerë, më shumë se të paret, por se dhe atyre u a bën ashtu. Në fund, dërgoj të birin duke menduar, do të kenë nderim ndaj djalit tim. Por se vreshtarët kur e pan djalin, i than njëri tjetrit: "Ky është trashëgimtari. E janë i ta vrasim dhe neve do të na mbes pasuria e tij." E kapën, e qitën jashtë vreshtit dhe e vranë. Tashti kur të vi Zoti vreshtit, çka do të bëjë këtyre vreshtarëve? Ju përgjigjen: "Të këqit do t'i shfaros keqas, e vreshtin e vet do t'ua jap vreshtarëve të tjerë, të cilët do t'i japin frytin, posa të vi koha të vjelave." Jezusi u tha: "A nuk e lexuat asnjëherë në shkrimin e shejt? Guri që ndërtuasit e qitën jashtë përdorimit, u bë guri i këndit. Kjo është vepër e Zotit, sa mrekulli në sytë tanë. Prandaj po ju them, juve do t'ju hiqet dore mbretëria hyjit, e do t'i jepet një populli që i prodhon frytet e saj." Kryepriftërinjtë e farisenjtë, kur i dëgjuan shëmbëlltyrat e tij, e morën vesh se po fliste për ta. Kërkonin ta zinin, por druanin popullin sepse mbante për profet. Ne jemi vreshtarët në këtë shëmbëlltyr. Hyi ka siguruar gjithçka që kemi nevojë për të quar përpara vreshtit ton. Hyi edhe ne na jep lirim për të menaxhuar vreshtin siç dëshirojmë e zgjedhim ne. Por ai është vreshti i hyjit. Duhet të jemi të ndjeshëm se çka dëshiron hyji prej nesh. Kjo është lutja për ta njohur atë që hyi dëshiron lidhur me jetën tonë. Çfarë frytësh do t'i jap hyjit? Çka dëshiron t'i thuash atij që dëshiron të ta jap si dhuratë mbretërinë e hyjit? Po të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve me ty. Një nga deklaratat nga më të dhimbshët u ngjillit është komenti i babait të pafajshëm: "Do të kenë nderim ndaj djalit tim." Kam frikë edhe t'i çoj mend se çfarë do të ndodhte nëse Jezusi do të vinte sot në botën tonë. Mesazhi i tij në lidhje me mbretërinë e hyjit do ta vendoste atë në kundërshtim me shumë mbretëri të sotme.
ai do të bëj armiku që do duhej eliminuar. Jezus, të hodhën jashtë dhe të vranë. Por ti nuk je hakmarë. Në vend të kësaj, ti ke justifikuar torturuesit e tu, dhe me anë të dashurisë sate, i ke pajtuar njerëzit me hyjen. E ke treguar se si duke dashuria hyjnore. Më do, pavarësisht se si sillem. Bëj që të tjerëve gjithmonë të mund t'ua dua të mirën, dhe në vend të hakmarjes, të lusë për ta, kur më lëndojnë. Aty unë që je në qjell, u shëndërov temre ytë, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote. Si në qjell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë. E mos na lërë të bijem në tundim, por na lërë nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmon e jetës. Amen.